ka 9 vite që jeton me ujqërit, e ata tashmë i konsideron si pjesë të familjes. I ushqen, luan me ta dhe se cili prej tyre ka emrin e ti. Mirë po Fadil Ismaili nga Tetova, ka bërë goxha rrugë të gjatë për ta bërë të mundur jetesën me ta. Duke e parë dashurinë e tij të madhe për kafshët, ai ka mbajtur një kurs ku edhe ka mësuar se si ti mbaj ato, si të kuptoj gjuhën e tyre dhe si ti mësoj ata të ambientohen me anëtarët e tjerë të familjes e rrethit shoqëror. Jetoj në Zvicër edhe kur jam qenë te tof, i kam dashur edhe ujtë dhe kafshët edhe krejt. Mirë po që e pash rastin se musha me blejt. Pasi musha me blejt, mirë po duhet edhe me pas një lloj diplome për me njoht kafshët. E në Zvicër e bëna një lloj kursi për me mësu gjuhën e atinve, sillin e atinve ata. Pasi e bëna atë diplom, vendosëm me i marrë. Njën e kam marrë për Milanës, njën e kam marrë për Slovakijës. Ka ujë Čekoslovak, atë Slovakijësin ujë. Mirë për pa diplom, s'mush me i marrë. E atër vendosëm me diplom, pasi e marrë, shkove i bleva. Mirë për rrethi janë, e dinë se këtajnë ujë, edhe mund të më mbajtë të shpia. Mundët më, mirë për duhet me respekt, me dashuri. Si pas ti, emri oj ka mbet vetëm të këni, pasi a e shemë ndryshe jetesën dhe botë kuptimin e tyre. Emri uj të na ka ngell, pasi të na në për familje, si fi më shte për mi frigronë për ujkut edhe për i gjindeve, se në qashtu në kënë tru, vjen ujku, vjen i gjindja. Ujku si qdo kafsh, e kuptushme, respektushme, endershme, që në fillim kom mendu se krejt kom me mësu une, për në mën fund doli se krejt ata mësu në mu. Më mësu në derin, më mësu në respektin, respektin familjar, dashurin familjare, e për me jetu me ata, me punu, duhet me ju përshtat natyres tina. Se ata nuk bëhën njerës, mi për na njerëzit mui me mundu me i kuptu ata. Në momentin që me dashuri i kupton dhe i respekton, ishte shumë lehtë një bëhë. Dhe prej atër që gati 9 viti i kam, asë një problem s'kam, kjetë, bëjnë pjesë e familjes, si rrethin që e kena, respektën gjithdo misafirtimi, e kajnë atë hierarhinë e vetë, unë e bisedoj vetëse me Alfën, Alfa meret vesh me ta, është një matematikë, një shumë perfekt. Jo, Alfën e kam pas shpine, ajo është Lupa, ajo është Vetjaki, Si të rikon dhe emër? Emën bi emër edhe krejt i kajnë ati. Jo se kajnë ujë, për qdo kush e ka natyren e vetë. Më rëndësishmja në fillimet e kursit që a i ndeqte, ishte të mësuarit gjuhën e tyre, për të cilën tashmë e ka super të letë. Në Zvicërën, disa shtetet nuk e në të liush më mimba. Pa mos pat një diplomë. Kush vendosa, shkaku i imi ishte veç ta marrë diplomën. Edhe unë isa si në mënyrën balkanike me pas një diplomë. Mi po pasi e kryta kursin, e pasi diploma vlente, që atë mësu në aty. Ma kryesora ishte da mësësh guhën e tyne, komunikimin e tyne, që do lëvizje të tyne da mësësh. Kër da mësësh e lëvizje në tyne, ata komunikoshin me tyne. Nëse ari ishti të komunikosh me ta, asë njëherë s'ke problem. Mirë për s'ke problem nëse nuk donë me vandru natyren, po veç me va respektu. Se ata na s'mun me i bo njërës. Po edhe na s'mun me kjenuj. Një kompromis në mes vete e kemi. Madja i thot se sa e respektojnë besën e ti, po aq edhe ojqërit, dhe qka do që ju blinë antarëve të familjes, ju blinë edhe atyre. Kjo është shumë kryesore. Them me fmi i tjo, qëta shme mbesën. Sa e respektojnë besën, i respektojnë këta. Qa lypë mbesa, lypin edhe këta. Dashurin mbesës, dashurin këtimbe. Dhe të gjdo respekt, mirë po me dashuri. Këtë du me cek se në kurs kishte dy loj adestrimesh. Një me fuqi, me agresivitet, e dy të ishte me dashuri. Vitin e parë, mundova me agresivitet, ishin shumë hakmarës. 7 vite gjysë jem veç me dashuri, ende s'ke nga bua të shohë. Përveç natyres vetë, na i do me bojnë natyre vete. Mi për do me që i takon tina.
a kënë kopat, a kënë aparzon, misafir. Dashuri ishte, mi dashuru si fëmijit, ata të respektuishin më tepër se fëmijit. Ju erdhët misafir. Ju një misafir të mi, po të njëjtën kohë një misafir të tyna. Respekt ndaj meje, edhe respekt ndaj ata. Territori nuk është i juaj, është i tina. Edhe ne duhet me respektu territorin e tyna. Me bo, ata që lejojnë, po a ka disa sende që lejojnë. Po e kishë në rasin edhe të ujti edhe të ata. Ku nuk lejojnë, nuk lejojnë. Do të të si misafir, si njoftohana. Ne misafir, kër vjen, japim dorën. Ata njoftimin e kënë basë erës. Një njëri që asdonë me i maru qenja për ujku erë, le më safrahat. A nëse donë të njoftohat, me dhe mësaj të bëjë rolin e vetë të luje. E gjëja interesante është gjua me të cilën ju fletë, nga se ata e kuptojnë vetëm italishten. Prej fillimit e këmë pas italishte dhe italishtu flasë. Bravo, bravo, bëci. Jo, kretjen preferë, nuk kam, kretjen. Si nënën kërë e vetë për fëmijit, gjdo kush e ka dashurin ndryshe-ndryshe, edhe të une, gjdo kush e ka respektin dashurin ndryshe-ndryshe, varët si silët asi dashurire, mirë për respektin e kënë tjekë. Nuk është mirë me i diskriminu, ndash në ushqim, ndash shëtitje, gjdo ushqim va dajtë në katër, gjdo shëtitit va bëjtë katërve, gjdo bisirë që va bëjtë katërve. Zdu me linte gjelozirë se jenë shumë gjelozë, unë s'muj me i prekër, ti që tash i prekër, jo se jo për ndryshe, prej alfës zgudzoj me i përgjel tjerët. Po misulman. Ajo është akti gjelozis, akti dashuris që... Padili ka dhe një mesaj për të gjitha ta që akoma nuk e kanë kuptuar, mënyrën e trajtimit të kafshëve dhe formën e menaxhimit të tyre. Ujqë. Në rrethin tonë mendojnë se ujqë, ujqë është ujqë. Edhe unë isha një ndër shkaktarë që në rrethin e Tetovës, edhe si ditë disa vende, kanë shku, kanë vra ulkojen, me jamarë klyshët, me mbajt ujqë. Nuk është gjojë realtë. Këta nuk e kanë nënën e vrame. Këta jenë generata të rritët. Nuk vritët ulkoja në malë, me jamarë klyshin. As kujë si vritët nëna, po as ulkojë si vritët nëna. E për ti mbajt, këta jenë me dhe vërtet shumë agresiv. Edhe ti nxakë. Domin të bëjnë aty për aty. E këta që i kanë tjerë, domin të me e pa. A këshili e udhëzimi i mërë është, nuk vritë të ulkoja. Duhet me i njofë, këta kafë se dikush të si, jenë si qenë, nuk është si qenë. Ki është shumë t'inza. është shumë hakmarës, me vite dhe mbanë hakmarën. Pra ndër dhe t'isha, zdu, kjo emision me qenë se mush me marë ulkoj për i malit. Jo, nuk është e vërtetë. Duhet disa generata, gjenet duhet më trashigu, më u bo, për me mund këta me ndetë me fëmijët e mi, me mbeset e minja, me krejtë. Se nëse hynë këtynve hakmarja, domin e këtë shpija. A domin ku ta bëjnë? Shembul, unë i njetën time ma shumë këm pas, prej vesh është pucët. Minimum 50 palk pucë mi këndu tu, kur shkojshë në mënyrë në agresive. Kërve këtheva me dëshuri, asë një palk pucë. Përndaj, te hakmarja duhet të ruhena, ose dish, ose ma mirë mos e marë.